Kishte kaluar mbi një vit prej rënjes së regjimeve komuniste në Evropën Lindore dhe kishte kohë që ishte përmbyllur procesi i ribashkimit gjerman, kur në fund të vitit 1990 filloi shpërbërja e regjimit në Tiranë. 20 shkurt i vitit 1991 është vulosur në kujtesën shqiptare, si dita kur rrëzua shtatorja apo monumenti i Enver Hoxhës në qendër të Tiranës, ose shkurt e shqip, hedhja e një skulpture, por jo rrëzimi i diktaturës. Më 18 shkurt të 91-shit, 723 studente pedagog hynë në grevën e urisë, duke kërkuar ndër të tjera dhe në kuadër të depolitizimit, heqjen e emrit të Enver Hoxhës, Universitetit të Tiranës. Ndërkaq, drejtuesit e opozitës kishin firmosur me Ramiz Alin paktin e stabilitetit për shmangjen e grevave dhe trazirave popullore deri në zgjedhjet e ardhshme. Me datë 19, me datë 17 janar, është kriju sindikata, bashkimi sindikatët pavarë Shqipërisë e qytëm në atë kohë, dhe kishe përse një muaj që ishe krijuar, që kriju një sindikat, sepse në atë kohë rjedha në gjare ka qenë shumë intensive, më dhënë, pavarësi se unë jam njeriu që kam njës revoltat e parë në 10-tor të 90-tës, apo të fëndu si për dësë, por duke qenë se nështë nga që vija dhe nga një familje e deklasuar, por reakcionari si që e që ne kërkonim të bënim gjdo lojnë ndryshimit dhe të samët shpejt dhe më zvraponim në për të zëm postet e partive apo këto. Dhe natëm në janarë kemi kryu sindikatën e, si që thash, sindikatën e pavarë Shqipërisë. Dhe në 19 shkurt jemi mbledhur të Palati Kulturës për të bërë një takim në mbështetje të studentëve të që ishin futur në grevë. Kemi ndalë me një deklaratë shtypi, në Gzim Shima si kryetari i grupimit parë sindikatës. Dërguam deklaratën në televizion, në orën 8 darkës u lexua deklarata e jonë që ftonim gjithë popullin punojësit e Tiranës të dilin në mbështetje të studentëve. Në ora 10 darkës pastaj, po këtë televizion deklarohet se kjo protestë është e palishme. Në këto kushte, jemi mbledhur ne me datë 20 dhe kemi vajtë drejt qytetit studentit, takimin e parë kemi bërë duke 7 gjuzhe, jemi taku si fillim, si grupim. Por pa e ditur dhe pa e imaginuar që duke ishe një pjesë marrë është madhe. Kur jemi në gjitur në sheshtë, sheshi sa vinte dhe mbushej, dhe u te mbush pas taj mbi atë, takimi parë ka qenë një Gzim Shimës me studentët që është futë në grevë turisë, ku i deklaron që sindikata është, sot është në protestë dhe ne nuk tërhiqemi pa marë, du më thënë, aprovijatë që duon marë. Pas taj, duke qënë se tash turma u bërë shumë e madhe dhe nuk arrijet më ta komandoje, ta bëje, e kishim kryuar në një nga godinat në 4 të kryuar një balkon aty që Baudini pa të marrë një mikrofon, një nga uzina traktori që ndërzëri, dhe kryuar tip podiumit të emi. Aty pasaj fliste gjithë kush nga, kuptojt nga këtë sindikalt, fliste gjithë kush edhe Lia Terpini ka qenë duke gjiru, në më i them Gzimit, të shi që do bëjmë, si me thonë, këto ishte gjithë idea, që do bëjmë me gjithë ta njerës, që do bëjmë, si do veprojmë. Edhe unë jam gjithë lartë në taj balkoni, dhe më thonë, që plitesh. Në atë moment, mas shumë debateve ka ardhë policia për ta mbyllur
ngrevën dhe kërkodet i merte Ilia Terpinit kamerën. Këtu kemi pas konfliktin e parë me policinë, ku marë mikrofonin dhe i them mundos mi nxirë gjithë në bulevard. Ideja ishte për dalë në bulevard, para komitetit qendror, për të protestuar se tek e fundit ai ishte organi kryesor. Pasi u mbyll me pak konflikt me policinë, zbritëm poshtë edhe kemi marrë rrugën te liceu. Kemi futë ke liceu pastaj, për dalë gjithmonë në bulevard te komiteti qendror. Kemi futë ke liceu, aty ka filluar i pati një tentativë në fakt nga çunat ishin, aty rritum, kuptohet, për me godit televizionin. Edhe ishin gjitha gazetarët e televizionit, ishin për jashtë, kam hypë si për aty, i them, jo këtu, se këtu s'kemi, unë me këta, këta janë tanët. Dhe jemi për balë deri tek kryeministria. Aty ishe bërë gardi i ushtrisë, aty ka fillu konflikti parë, dhe më thonë, dhe këta kishim bërë një manovër tjetër, që te liceu i kishim vu një gardë tjetër të ushtrisë edhe gjithë turma pastaj kalonte nga rruga Elbasanit, themi. Dhe ne ngelësim çark aty janë përdor, domethënë gaz lëcielës. Na sulmuan një herë me gaz lëcielës, kishin një bot nga këto zjarfikësit, pa e kishin me ujë me ngjyrë që na godisnin. Dhe kur ishim aty te kryeministria, patej konflikt me komandantin e asaj tokës, ku më thotë që ne nuk të lejoj që të kalosh këtu në mënyrë absolute, kam urdhër. Unë i them do kalojmë, edhe këtu ishte konflikti dhe ai tha, domethënë toga gati. Mushën armën zjarr. Ishte hera parë që gjuhesh, domethënë me armë, por fatmirësisht ata e majtën tytët lartë, jo drejt nesh. Pamërsisht nga frika, nga ajo spostimi që bëmë, po pastaj u afrum prapë. Dhe ky më thotë që dilë vetëm nga inima, thotë se këtu nuk kalo, thotë që se do të tentosh me kalu këtu, kjo turmë, unë do hapë të zjarë si për turmës. Kuptohet që njeri unë ato momentet, se duhet kuptojmë që jemi dhe në kushet e asaj qa ne që nuk ishim eksperiencë në të tila organizime kaq masive, kaq të mëdhaja. Dhe kam dalë të inima për dalë në bulevard dhe për të ira bulevardi prapë nga komiteti, për me dalë në komitet qëndror, ideja ka qenë prapë me dalë në komitet qëndror. Kër kemi dalë të ura, aty ishin tanke dhe ishe dhe ushtëria. Ishte e pa mundur, do më thonë, që të kaloj aty. Duken që në këtë lloj situate, atëre kam menduar që dalim në shesh. Këshesh e Skënderbej dhe aty jemi grumbullu, pa ditë se qa ishte në shesh, se qa ndodhesh në shesh. Në fillimisht kam hypë te Skënderbej, dhe atje me gjithë ta qunat. Dhe aty sheshi ishi boshatisur, i rrethuar me ushtri, me polici, me makinat blindume, me qenër. Dhe mas disa minutesh i them këtyre çunave çfarë do bëjmë, ne do rrim këtu se s'kemi armë ne këtu, domethënë. Dhe kemi dalë te cepi te banka afër monumentit për pushtu monumentit. Tu ka lindë edhe ideja e ndoshta e pushtimit të monumentit, se sa të rrëzimit të tij. Thash nuk ishin përgatitur për këtë. Dhe mas 3-4 përplasjeve që bëmë me policinë, na arriti një grup shumë i vogël i njerëzve për të hypur dhe për të pushtuar monumentin. Në atë moment është gjujt me armë. Ka pas një kontrol, sepse në të gjithë pikat e qoftë në Pallat Kulturës, qoftë të muzea o për cipër bankës, ishin snajpera që qëndronin të gatshëm. Ishim edhe një helikopter që na vite gjatë gjithë kohës rrotull. Dhe kur kemi hyp aty sipër, fillum të agodasim, realisht kemi fillu të agodasim. Me ngrushta, me durë, që s'kishim gjë me vete, nuk kishim njësë për atë punë. Dhe kur kam shvalos, pastaj që kam dhirë që kam shvalos flamurin, një flamurin i familjës pa yllë, si duket, ishte momenti që ata
më kishin identifikuar si udhëheqës turmës, se gjatë gjithë kohës isha në krye turmës që drejtoja turmën. Në goditën, kam rënë nga ana tjetër e muzeut, megjithëse ishte plagos ata prapë se prapë, nuk i kursyen edhe ato shkelmat e urrëties së tyre. Por ajo që është për të theksuar ishte që një urrëtie popullore e pa imagjinueshme, që pllakat e atij bulevardi janë heqë me durë, pa pas absolutisht asgjë në dorë, janë heqë me durë dhe me ato gurët e pllakave, me ato është luftuar dhe është përballur me policinë në ato kohë. Themë se ka qenë dita më e shënume e popullit shqiptar, sepse e para herë që nuk ka qenë një lëvizje e drejtuar nga partitë politike, po thjesht nga sindikata. Dhe duke qenë se ishte nga sindikata, pa tjetër që ishte më masivja, dhe ishte një urrëti që njerëzit e tregonin në çdo moment. Në çdo moment të tyre tregonin një urrëti fantastike. Dhe kur kam hyp ke ajo që, domethënë që kemi hyp të kë pjedestali aty, kam menduar që, si me thonë, e pushtua me përdhose, nuk ishte më se që ati bënim, sepse thash, ne nuk kishim mjetë. Pastaj, pas plagosjes, kur unë jam plagos, më kanë ngretë në krahë dhe më kanë transportu në spital, por ajo ishte në momenti dhe kur të dy palët, pastaj kishte njëra palë, kishte urrëtin se pa një njeri që ishte i plagosur, pala tjetër u tërhoq pak sepse ishte dikush që, si me thonë, i vrarë aty. Aty pastaj shpërtheu gjithë turmat dhe hypi në pjedestalu nga të gjitha anët. E pushtuan atë dhe filluan ta godasin, ta bëjnë, ndërsa dikush ka marrë një litara, kavo, nuk di, kavo, makinë, nuk këtë ka qenë, ku e tërhoqen dhe ra nga, pa edhe i nga krahu i muzeut ka rënë. Dhe falë aty në djembe, vajzave të cilët unë jam mirë njohës, të cilët më morën edhe më quen në spital, arrita të shkoj, të më transportojmë, të kam transportu me një if po e ushtri, që kanë marrë dhe qunat edhe me atë ifën jam transportu në spital. Dhe falë Arjan Gjumajt, mjekut të cilët ndjes pas, i dedikoj jetën, sepse aji më solin jetë, aji më bëri, dhe më thëmë, për tjetuar këtë ditë jetëj. Do kënë qyritit nga banga, nështë nga kjo muzeu, se të muzeu ka qenë një dritare hapur, e bajmë në si të shi, një dritare nga ta gjamit të muzeut ka qenë hapur. Nuk di se ka në gjyët, po di që vetëm ka që në atë moment kër unë kam shpallos flamurin, në atë moment kam godit. Pikërisht në atë moment jam goditur. Thash, unë isha identifikuar nga policia e saj periude, identifikuar që është me Dykorrikun, që në? Natën e Dykorrikut, apo thash edhe revoltën e parë, 8-10-orit, natën e 8-10-orit, kër nisim revoltën, identifikuar në gjitha proteset dhe në gjitha gjërat edhe si duket isha më thjesht për të parë, sepse mos harrojmë se të bashkijat të taratës e bashkijës në gjithë ministrave e mërëndshme ishte aty që komandonin edhe shifshin gjithë lëvizjet tona. Plus pasaj që nështë aji flamuri i bëri pak më evident atë pjesë, dhe goditën, thash aty kanë godit për herë parë, dhe aty kam rënë tokë. Thash edhe pse kam rënë tokë, ata prapë më kanë godit. Edhe në atë gjendje që kam qenë, më kanë godit prapë. Sepse ishin shenjat në trup të dhumës, do më dhe në shkelma, ku di më që kanë gjytë me shkopat, që kanë gjytë, se unë në ndje më azje, unë isha në koma, rash direkt në koma, dhe s'kisha më dhe mumë. Kur më kanë transportu për spital, më kanë transportu për vdeku. Nuk më kanë transportu asë për të plagosë, asë për këshu, më kanë transportu të jeshtë për të një të vdekur dhe ta. Ajo që të ngellë në mëndë është entuziasmi, se do mos kërë jetë në basë aparatit, i një turme gati të
të çmendur pozitivisht, në momentin kur Abusti me fjalë ishte një turmë e madhe në shesh dhe ishin të gjithë të egzaltuar, ishin të gjithë një lloj lumturie që kishin vite që e pritsin. E kjo ishte që në fotografi të bën përshtypje dhe që dokumentohet më së miri. Dhe shumë mirë, fotografoja, vija u shpejt sepse kisha mundësi të i laja fotografit në laboratorin ku unë punoja në atë periudhë dhe nuk më delte emocioni, nuk më delte e verdha e studentëve. Dhe kjo pash me i fjalë se sa e vështirë ose se sa duhet të punosh, është profesioni. Dhe unë gjitesha përsëri vetëm për të kap emocionin, për të kap ngjyrën këtë detajin që studentët kishin në fytyrën e tyre. Po, kjo unë nuk e dija, me fjalë, fotografoja pa vetë dije, po pa e ditur se si do përfundonin histori e fotografive. Dhe kështu rastësisht u gjeta ose erdhën e panë disa italianët një ekspozicion apo në 92-shin, e morën në Itali dhe kur pashë që si u prit në Itali, atëherë provova ishte edhe ajo prova e parë ose sprova e parë si do pritet puna ime jashtë. Dhe pashë që u prit mirë, sepse mbas Italisë bëra një udhëtim përsëri në Belgjikë, pastaj në Gjermani, në Francë dhe pashë që fotot në jetë, fotot dokumentareske, fotot e një ndrimit të sistemit, e një revolucioni, lëvizjet studentore të tjera janë të rëndësishme në jetën e një vendi. Shoku Enver Hoxha është urri më i madh që ka nxjerr deri më sot trulli shqiptar. Ishte koha që ishin grevat e studentëve, kështu që diçka e tillë flitej, përflitej etj. Unë atë kohë banonja në diku ke zona e parkut të autobusëve. Dhe më thot dikush aty poshtë, thotë janë mbledh ke bustin me Hoxhës, thotë. Unë që kisha Vespa në atë kohë, kisha një motor, Vespa, hypi motorit dhe nisëm. Por kisha aparatin me vete, po aparatin e kisha pa fin. Nuk duhet të rrim, jemi në 90-ën, në 91-ën. Edhe ndalojmë ku sot është një ministri, Kërruka Kavajës, ku është karburanti, diku ka pasien lidhje shkrimtarve. Në krahun e majtë karburantit ka pasur laboratori fotografik i Ministrisë së Mbrojtjes. Dhe ishin disa kolegë që i njihen, nuk është se i kisha miq, po i njiheshim. Ndaloi dhe i thënë, "Ej, çuna, më jep një film se po hedhim pusën e Verogjës." Dhe njëri prej tyre që unë e njihe shumë mirë, më thotë, "E do të legen ato të." E pashi kisha për të marrë gjë aty. Hypi motorit dhe shkoi përfundoi ke kanë qenë laboratorët e komunale, se thonin, nuk e posta, ke posta e madhe. Në krah. Aty kanë qenë laboratorët fotografik të komunale, si thonin atë kohë. Hy dhe i them dikujt që nuk e njeh fare, them, "Më jep filmin, them po deshe, sepse po udhim busin." Po më thot, "Kam i copë, merre." Dhe gjithmonë kam tentuar, domun shpresoj të më shikoja, shpresoj të më që gjithmonë e falenderoj sepse ka qenë një nga e kam takuar pas disa vitesh, i kam dhënë dorën dhe jemi përqafuar. Marr filmin e fuzë në aparat dhe dalë diku, si të të shpjegoj, në atë kohë ka pasion Muket Cepi, ka qenë në kone e Enverit, ka qenë rojtoria speciale, i thonin, Muke Këndin braba bankës. Shikoj që poshë s'pun bëj një asgjë, dhe ngre kokën dhe shof njërës ishin Muke Taraca sipër. Dalë nga braba palatet, njitëm ke shkalla, arike ka t'i pesë, bukur, arike ka t'i pesë, shof që vrima Taracës nuk ishte shkallë. Unë po që nuk jam një tip sportiv, kështu, ishtë ndosh, kam qenë gjithë jetën si do jupja të sivër. Kur dy nga ata njerëzit që ishin aty, thonë, hypë këtë fotografin, hypë këtë fotografin, më kapin nga durët, më të rejqin lartë, hypa. Hypën ndërkohë ishte koha që po acaroj policia me protestusit, dhe fillojnë shtinë, të shqip, a shtinë në ajra, shtinë, në ato momente ti nuk e di asë njëherë. Dhe u shtri e mu për tokë Muke Cepi i palatit, Muke Këndi.
ndez aparatin, japon, dhe që në moment në që japon, ajo fillon mjë pshejnë e baterisë, po bini baterit, kur mblidhë në qijat janë të gjitha. Nese, të reqim boostin, bje boostin, unë bëgjëse 7 shkrepje. Do, nga histori, unë kam 7 shkrepje. Por nga, më të mirat janë vetëm 2. Shë momenti kur boosti është 25 grad, edhe momenti kur njerëzit sa boosti ka prekur tokën dhe njerëzit po tentojnë të hipin sipër. Një çast më mbrapa ishin gjithë sipër boostit dhe ti nuk mund të shikonjë më. Fotografit u lanë në laboratorin e Institutit Bujqësor ku unë punonja. Dhe më e bukur pasaj ka qenë historia që u mor vesh që unë isha, kisha fotografuar aty dhe i plot fuqishëm i Institutit Bujqësor ku unë punonja, që nuk mund të them me kisha mik, po ishte një orë për ditë takoheshim, shiheshim, e dinim ky është i plot fuqishëm, sepse un kisha vite që punonja aty. Vjen dhe më thotëm shumë shoqërisht, më thotë dëgjoj, thotë ato filma tot na duhen ne, thotë po nuk mund të jepsh filmat sepse me ato filma do arrestoheshin në fytyrë, do arrestoheshin njerëz, do vënë keq, plus ju s'kishën ndërmend të jep më fare. Dhe i them vjen keq, po filmat e kanë dhënë atyre të gazetës Republika. Në fakt momentin që po diskutojnë ato i kisha kesertari. Nuk kesertari poshtë me. Mirë, tha, po ja kërkove, tha, po ja kërkove, tha, po mi dhamë, po disjel, po umbyllë e mobit, ose nuk u takuam më, edhe unë gatru, nuk qetsuan gjërat. Ndërsa, për sa më pyet që sa kam ndikuar, do të thonje që ka qenë një nga 7 që unë fillova të punoj me një agjensi të madhe ndërkombëtare. Sepse në momente që njihem rastësisht me një fotograf italian, dhe ai kishte ardhur për të marrë pjesë në punimet kur në mos gaboj partia e punës ndroi emrin në Parti Socialiste. Edhe unë i them që kanë fotografuar busin kur kanë me busin Verozës. Vërtet më thotë mu? A mund të shikoj ato pozicionet? Dhe unë shkoj i marr fotografit, dy filmat, dhe ja sjell. Ai shikon thotë mu, a mund t'i transmetoj? Tash fjala mund t'i transmetoj, unë sot e kuptoj shumë mirë çfarë është dhe zgjohem, por nuk duhet të harrojmë, jemi në ato vite. Dhe pa vedi, unë i them po. A i fut në atë aparaturën e ti, që i quaj Lifax në atë kohë, a i punon dhe për Agjensinë Amerikanë të Lajmeve, Associated Press, që që mora, dhe shumë mbrapa. A i transmiton edhe më paguan për 2 fotografi, mi e për $200. Po, $200 jemi të asaj kohë. Dhe mua më duk, wow. Por më dha këshillën e jetës, që unë nuk e haroj sa të vdes. Më tha, dëgjo, tha, shumë veta do të tentojnë da të t'i blenë këto 2 copa filmit, tha. Ishin 2 frame, vetëm 2 frame. Mos bë gabim t'i apër, sa do të afrojnë, tha, sepse kjo është historie jetës tënde, tha, dhe nuk do të përsëritet ndonjëherë, tha. Dhe fakti ishte që më mbrapa me të vërtet më ofruan shumë, më ofruan edhe $500, më ofruan edhe $1000, po flasim gjithmonë atë kohë, $1000 atë kohë ishin goxha para. Po mos më kishte thënë ai ndoshta do isha gabuar dhe do t'i kisha dhënë sepse gjithmonë $1000 në atë kohë ishin $1000, ishte. Por kur e kujtoj sot, më ka bërë nderin më të madh jetës time, sepse ajo është historia e jetës time. Kjo është një copë në ditën të rrëzimit të monumentit të diktatorit, unë me shumë shokë të tjere, midis tyre dhe 12 tonë, dhe një skulptor dhe një skulptore, kemi qenë aty dhe në kohën që kanë shkuar të studentët shtatorja i diktatorit, 2 copa, një pjesë që u këput duke shkuar në par koka, pasaj morën trupin e trojkin me njifë. Në atje, do me thënë gati 2 orë, nuk vajtën 2 orë, dhe i gjitha ajo shatorë, pa 6-7 metro, u bët sopa. Ne patëm fatin e mire, bashkë me ata 2 dhe ndurët e tjere, që të marim dorën e mbrapme. E më Verozha, nëse e mbani më të mirë si jeshte, kishte dorën e majtë e kishte mbrapa. Bashkë me këtë gishtin, e kishte mbrapa. Ndërsa dorën e djatë e kishte në gjepë, me një pato, një shatorë e realizuar jashtë zakonisht mirë të themi, e mirë ishte bere, qartë të themi, njën, dhe e këputëm gishtin ne, këtë dorën, ndërsa tek sarajet, bashkë me ata shokët e mi, kemi shkuar dhe kemi coptuar, dhe unë mora këtë pjesë, ata morën pjesë e tjera. Por në këtë kohë, nga ndryrjet policisë, me ato fishekët me manovër si ishin ato, me ujë, na qëllonin me ujë, dhe në atë kohë, edhe unë ndjeva këtu
kisha një këmishë të bardhë, u skuqa, por ndërkohë më thot njerë i thot, oh, e vuri dorën unë këtu kam një ashkel. Kjo ashkel nuk e di, a është metal, prej në një gëzhoje, ase është mermer nuk e di, këte e kam ka 31 vjetë. Qatë ditë e sot e kam këtu. Në njerë kur ruem e presë. Kishte kohë që proceset e ndryshimit kishte filluar, si do të thotë, një situatë krejtësisht tjetër me krimin e opozitës. Dhe realisht, duke qenë punonjës i informacionit, pjesë e informacionit në televizionin shqiptar, unë ndodha në kafen e Palladit Kulturës. Dhe mbasi mbarova një aktivitet që kisha për detyrë ta bëja bashkë me një kolege time, i thash lagojit e son pori këtu i thash të shojmë sepse zjente, kishe disa ditë që zjente, që monumenti, jo busi, po monumenti, do rëzosh. Dhe jam fiksuar nga ora 10 e mëngjezit, një kafe që ka qenë dikur aty ke kati 4, jam fiksuar dhe kam detur dej në ora 2 pa 5, kur ndodhi, rëzimi i monumentit. Çfarë ndodhë? Ishte një situatë që absolutisht askush nuk e dinte, pavërsi se televizioni shqiptar punonte në mënyrë shumë korrekte, punonte në mënyrë shumë serioze dhe ishte njësur dhe grupe tjera gjirimi. Por, pa mundësia tyre, që është janë arsyet e tyre nuk e di pse, ndodhi që të isha unë ati ku isha, të isha në vëndin e dur dhe në kohën e dur, dhe të realizoja të që realizohë. Pasaj shtjellimin në qa situate, nga ora 10 dhe në ora 2, logaritë e vetë i bje rreth 4 orë të jesh me sturmave që ishin jashtë kontrolit. Po, për fatin e mirë, qa ndodhi në shesh? Për fatin e mirë, ishe një situatë që mund të shkonte keqë. Për fatin e mirë, ndodhi, a ishte ndodhi dhe ishte një fitore e madhe për institucionin, një fitore e madhe për vëndin. Dritare duhet ke qenë besojot e treta apo e katërta, me fillimin të nga 15 kaqin. Do të thotë, mirë po, ato dritarët kanë qenë me skorevule. Do të thotë, hapeshin nga lartë poshtë, jo kështu. Dhe realisht, kër ngrita e dritare, unë kam qenë i rrethuar me turma që mund të ishin 300-400 veta brënda. Dhe në mes tyre, me një aparat i cili gjërosh me film, do të thotë që logarit e ti në qallë i pozicionit, në qallë i siklet e shkisha. Këta dhe opres e baletit. Muke aty ku është opera, ki shkuen opera, sa jo është e vjetër, bilesë, po shë saj ke e pëngjerë kam qenë. Masi ndodhi që u realizua kjo punë, për fatin e mirë, natyrisht, duke më thënë mua, absolutisht, sepse isha i vetëmi që i kisha bëtë punë, po për të shënë, ishe një fatë sepse realisht, disa grupe gjirimi që ishin njësër për të bërë këtë detyrë, nuk mund të ndodhë. Arsyet, këto nuk e di, por realisht, unë isha i vetëmi që i kisha bërë dhe kur kam vajtë në RTS, pavërsi se isha me një detyrë tjetër, mas 5 orë që ndrimi në shesh, e shumë rëndësishme, mas 5 orë që ndrimi në shesh, kur kam vajtur në këm, i shëkjurur më nga turma të ndryshme që asë nuk e njëja vetëm se ca shatë, ca përgëzot, ca kudun. Do të nuk jam një gjendet përshkruaj situatën në sajtite. Dhe kur kam vajtur në RTS, natyrisht, ata prisin më ankthë, sepse ata ishin nga kuar për të marrë këtë aktivitet, askush për tyre nuk e kisha marrë. Do të thotë, ky ishte një fat i madh për historinë, një fat i madh për RTS njëherë, dhe fat i madh për historinë e Shqipërisë dhe për historinë, natyrisht, europiane dhe botërore. Por në një moment caktuar, që ajo për mua ishte diçka që dhe vetë nuk e besova si arrit atë hipi atje. Atje dikush sikur pa dashje, ore ishin gjithë në eufori, gjithë bërtisin. Domethënë, të gjithë, biles fillimisht kur hyra unë në sallë atje, i gjeta brenda njerëzit. Më pritën shumë keq, më pritën dhe shumë mirë. Kush e kuptoi që unë kisha marrë përsipër të bëja diçka që ishte shumë interesante për historinë e vendit, për arkivin, natyrisht që
më hapën krahun dhe më futën mes. Dhe në momentin që ka ndodhur, se po ta bësh re, rrëzimi i monumentit nuk është i menjëhershëm, po ka kohë. Dhe natyrisht, me lëkundjen e monumentit u shkoja sepse zoti gazetar isha mes turmave, siç jam në këmbë kisha gjithë të rrethuar kështu. E shkoja me ata me ovacionet e tyre. Dhe besoj që është pjesa më interesante, pjesa më e bukur, se nuk ishte pjesë komode. Ai ishte një shkallë vështirësie shumë e madhe ajo që thua ti. Kanë kaluar 32 vjet nga hedhja e shtatores së Enver Hoxhës në qendër të Tiranës, dhe ende në atë vend nuk është vendosur një monument i denjë që simbolizon vuajtjet nga diktatura. Cilat vuajtje? Ato që ne i pranojmë vetë? Pse na pëlqen ende në media të dëgjojmë kaq shumë për diktaturën? Sepse ajo ende nuk e ka mbushur ciklin e saj të zhbërjes dhe nuk është plotësuar historia e shkruar ashtu siç duhet. A do të flasim ende për Enver Hoxhën? Po, do të flasim për të derisa një brez tjetër të mos i durojmë me mos interesim shkak pasojat e asaj kohe. Mos vallë çdo shqiptar është një diktator i vogël ku në rastin e parë që jepet mundësia, ai shpalos gjithë dufin e tij. Ndodhi një herë, pse të mos ndodh prap? Mos vallë hedhja e atij monumenti na zgjoj dëshirën për të mos protestuar më aq fort. Një herë e tund tokën shqiptari, herën tjetër jeton me kujtimet e së shkuarës. Pse në gjenetikën tonë ka kaq pak dëshirë për të jetuar më mirë se e shkuara e hidhur? Mbase sepse ne na pëlqen ende diktatura. A jemi ne aq trima sa tregojmë nëpër legjenda me mustaqe dhe qeros? Jo, nuk jemi. Mbase sepse stërgjyshërit tan, për të mos ta treguar që kanë jetuar keq, na e kanë lumturuar me rena përrallash të bukura jetën e përditshme. Pse ne shqiptarët kemi kaq shumë mitizime të dobta dhe histori të ditëve tona të pasakta? Sepse ne jemi gjithmonë hajdmo. Në qovë se do ishte lidhë të koka, do ishte me thjeshtë, se është qështja e trajektorës, për themi, se si do bjerë. Ata se kanë lidhë do të koka, se ka qënë lartë shumë, në base, besoj, nuk të kishim e qatë në gjithëshin, e kanë lidhë të dora, si rasti i kësajt afërsisht, dora mrapa. Në momentin që është lidhë këtu, është bërë të reqja dhe ka qënë disi e vështirë, është si ta kapësh nga këmbët e ta hedhësh, është gati e pa mundu. Që në këtë rast, me vështirësi është shkëputur nga bazamenti. Pastaj, rasti i asaj figure në bronz, me atë masiv që kishte, me atë unitet të volumit këmbëve të lidhur poshtë, jo me hapësirë siç është kjo figurina këtu, ka pas një qëndrueshmëri të vetën, se është lidhje e gjithë strukturës, dhe nuk kishte mundësi të thyeshe, por ka ikur, ka shkëput nga bazamenti një jetër. Në bazamente ka pas një lidhje normale që bëhet me bazamentin e betonit, ose s'ka qenë lidhur fare, se supozoheshe që ajo shtatore nuk mund të prekeshe nga askush. Zbesoj se do i kenë bërë lidhje. Me gjitha të, edhe po t'i kenë bërë një lidhje në diçka thjesht, duke pas parasysh mënyrën se si u shkëput nga bazamenti. Nuk besoj se kanë dikun njerëzit që e kanë shtyr fizikisht me dorë, nga tërheqja e makinës, ajo ka bërë këtë shkëputjen, edhe pastaj derisa ka dalë nga aksi dhe është rrëzuar. Dhe që nga ky moment, edhe në momentin që është rrëzuar, ajo s'ka pësuar si gjë fizikisht, se bronzi është i qëndrushëm. Pavarësisht se është i thyshëm. Bronzi është i thyshëm, nëse merr një goditje bronzi thyhet, nuk shtrembrohet. Por për faktin që ajo ka rënë figura në tokë, është e i dzvarë pastaj që është që dhe studenti e tjerë e tjerë, më mbrapa pastaj është thyrë. Jo, foderia shumë e vështirë për njerëzit që s'kam punu, po unë ka fillu punë që 13 vjeqë. Që 13 vjeç në fonderia, marrë me fonderin, edhe nuk më bënte për shtypje, edhe jo vetëm mu, po dhe shokëve të mi, se
Ne bëm bashkat punë, ishim 15 gati. A më këtër? Sa me vështirë është? E vështirë është kur është e vogël e imët dhe ka shumë pjesë të ndryshme të ngritura të dalme. Kurse kjo ishte e madhe, këtër? Dhe pjesë të mdhaja, gjithmonë janë i qikë vëtë leta për të formu. Për të... Jo si punë fizike, se fizike është e rënda jo, si punë fizike. Po them për cilësi dhe për formën që do bësh, është i qikë më e letë, si mund bësh e bëshon një kokë, po të ndëriku me flokë, me fije, është më e vështirë, se sa të bësh një pjesë si një monumenti që është më e letë. Ishte rreti. Me zgëzimit të matë të pjesëmarzve, Shokura Mizalia zbuloi monumentin. Nëzitin dhe uzheqin, tret pitore shtëreja, shembul imat dhe mendimi kriju se revolucionar jenë veri ton të paharuar. Puna filloi në vitin 1987 dhe që të realizohesht monumentin në bronz, u angazhu komplet kolektivi i fondërisë artistike, pra qendra realizimit vepreve të artit, që në atë kohë përbëhesh nga një grup punëtorësh, pak a shumë 15 deri në 16 veta persona. Aty ishin gjithë specialistët të mirëfillt, edhe u angazhuam totalisht që të realizojmë këtë shtatore të diktatorit Enver Hoxha. Po me sa më kujtohet mua, jo ka shku një 4-5 muaj me një punë intensive, me një grup që e përmene dhe më përpare, afur 5-16 veta. Në këtë kohë, unë kam gjenë brigadier aty dhe kam drejtu nga në teknikë punën, bashkë me stafin. Edhe u realizu në kohë dhe me cilësit lartë. Me sa më kujtohet si shtatore, pra si figura jo ishte 7-20. Një 1.5 metra ishte, edhe më pak noshta, më pak ka qenë, ishte bazamenti. Pra gjithë figura mund shko dhe ke 9 metra sa. Në kohën kur puna po ishte në procesin e modelimit, në Gjimi e Hoxha ka arë një 2-3 herë të shofi punën. Në një moment, ajo e befasoi komplet skulptorin, Qabanaderi, edhe me sa dion dhe e kam të sigurët këtë që i tha, mu s'kam qenë aty, po i tha që nuk i njëtë. Ajtë aty kryoj një kolpo edhe i kryoj një paraliz faciale. Edhe punën e vazhdoj pastaj piktori poplit, Sali Shiaku, sepse ato ishin të dy që kishin fitu konkursin e punës. Edhe këshu vazhdoj kjo punë. Proceses i për të punës, kur monumentin e kishim realizu totalisht në bronz, ishim proceset e funit punës, e nëzorim jashtë nga ambienti i fonderisë, e nëzorim jashtë në obor. Aty boshim të proceset kimikate, edhe monumenti ishte i shtrirë. E ngritëm që të nërishim në kam monumentin, në momentin e kapëm në mes, me një kavo tjetër në kokë, që të nërëshim gjithaj figure lartë, ajo marrë një rrotullim. Një rrotullim në tokë, se ishte nëjtë punë centimetrash nga toka. Edhe marrë një rrotullim me shumë shpenci. Ne gjithë punëtore, se që ishim rrumullak, bilesin shokun tonë, ingjënjer Sabodin Kurti, sa që nuk i kapi këmbët. Edhe dikush nga ato shprehu, edhe i vdekur për në vretë këtë. Ky ishte një detaj që unë e nërmëllyta kur i themi ne, që mos u hapte më shumë si muhabet edhe ra që si ky moment, po dikush e shprehu këte. Që si ide i erdi, po kjo është realitet. Ti po më bë një pytje në vend që mu gjithë jetën time, mas ra monumenti, kjo mu më ka prekupu. Monumenti është ndërtu me konstruksion hekuri brenda, të cilën unë insistova që konstruksionit të vazhdonte, të dilte jashtë kramve poshtë,
jashtë bazamentit dhe të lidhesh me bazamentin prej betoni. Që gjithë monumenti të ishte i kapur dhe i sigurt në bazament. Më vinë arkitektët, inxhinierët e institutit të projektimeve, edhe më thonë jo, nuk do montohet në këtë formë, do të montojmë kështu si themi ne. Unë insistova, jo më se këtë monument është i pasigurt. Të më abedi kam bo me këto 4 djemë të ri inxhinierë, dhe atëherë vetë isha i ri unë, po ato thanë do bëhet kështu. Edhe vendosën të bëjnë në këtë formë, që bazamenti të ndërpritë çdo gjë, çdo armaturë e mrendshme, të maronte në bazament, pra në mos të vazhdonë në thellësitë bazamentit inert. Edhe u qep vetëm ansore bazamenti, kështu që gjithë figura, duke vazhdu të këmbët, i cila ishte saldu edhe kishe një saldim shumë të dobët, ajo ajustohet nga sipërfaqja, kështu që kur monumenti u rëzu, ajo u këput në sekond ke këmbët. Po të kishte pas konstruksion metalik që të vazhdonte deri në thellësi 40-50 cm në beton, ai jo se s'do binte, po donte një forcë, donte një tërheqje, kështu që monumenti edhe po të binte do ishte jo copa-copa, pra do ishte vetëm i anuar. Ajo mund të rrezohet me forma tjera, me mjete shumë të fuqishme, po jo me një hudhje litari. Kështu që mu kjo e nikëm ka shoqëru gjithë jetë, përse ato insistuan që monumentit vendosësh në atë formë. Në momentet që monumenti është vu në vend, para një dite që të inaugurohëshe, nuk ka pas asnjë lloj me dyshje, ose për shembull enigma, ose dyshime. Po unë kam dëgju që monumenti një natë për para është bo një para përgatitje. Është bo një para përgatitje me një litara, po me diçka që është hedhë më rapa dorës. Kjo është për tu vërtetu. Dhe gjë, monumentet zakonisht që janë shtatorët të larta, fillojnë nga bazamenti nga 1 cm ca, 1.5, edhe duke një të sipër më të hova. Po monumenti ishte figurë shumë gabarite, shumë robusta e madhe, kështu që ajo kishte një peshë konsiderueshme. Kishte një 3-4 tonë bronzë. Bronzi është marrë në Itali. Një bronzë që është bronzë që quhet bronzë artistik, që ka më shumë bakër, pas e pjesën tjetër ka element me kallaj, zinc, plumb. Pra quhet 3 pesa. Pra 85% është bakër dhe 15% të tjerë janë 3. Është zinc, plumb dhe kallaj. Është bronzë shumë i bukur, transparent, i ngjyrë e ëmël, edhe punohet, është i butë, punohet shumë mirë, jo i sertë. Edhe patina saj duhet u bënte patjetër ngjyrë të artë. Edhe u realizua nga inxhinier Sabahudin Kurti, inxhinier kimist, bashkë me gjithë shokët tanë, që u dha një ngjyrë shumë e bukur e artë. Salishi Jaku me që e qoj punën deri në fund, kishte ca dyshime tek portreti. Ju dukshin si kur sytë ishin shumë të hapur, edhe bënde vizatime më darga dhe vite. Ne u myllëshim në mazgjite, ikshin gjithë punëtorët, myllëshim repartin, dhe unë bashkë me shokun tim Njazi Muga, që e përshëndes sot, rinim dhe saldonim sytë, i mushnim, i gdhenim, edhe nëreshim kokën në lërësin e shtatorës, pra vetëm koka si fragment, ngrieshëm me vinç lart dhe i largoheshim nga lart duke e pa si duken syt, çe efekti bën, si çe kontrasti ka hije dritë, edhe sa do çe volumi, si zvoglohet koka në lartësi. Që kur të veshë jashtë në ambient të shikoshim raportet këtu. Këtë e drejton dhe ky projektori Salishi Jaku. Po mendimin ton u bë çdo operacion në kokë, në fytyrë, derisa ai tha deri këtu tha, është jemi në dakord. Dëgjoj se Saliu shikonte që kur e kishte kokën poshtë, dukshin syt shumë të mëdhej. Edhe thotë ti mushim. Kur ne i mushnim dhe i qonim prapë në vizatin të amon në ështu, e ngreshim punën lartë dhe shikonte prapë syt. Ta shi tha mu dukshin pak si të mbyllur. Se bën dhe hije, kontraste. E ulqim prapë punën, e gdhenqim, e ngreshim. Pra i kemi bo shumë herë këto, me ditë, me ditë, me ditë. U mbyllqim në repartë.
Më vinë Komiteti Partisë Tiranës atëherë, edhe më thonë që monumentin do të vendosin, po mënyrën se si do të ngrihet monumenti. Se monumenti u quë me makinat e ushtrisë, mirë për momenti që të ngrihesh monumenti, për mu vendosë, mënyrë e kapjes është pak e vështirë. Po ta kapish në mes, ajo hikën, nuk ma e kulibër. Pra duhesh një qendër. E vetë me qendër që ka një shtatore, është koka. Edhe unë propozoj që ta kapim me kavo të koka. Edhe ngrihet mënyrë tepër vertikale, edhe vendos në bazament. Më thonë këtë thotë Komitetit Partisë që mos o që i ke shumtuar kjo mënyrë e kapjes si kur po e varim diktator. Ata i thoshë shoku Enver. Nuk ka formë tjetër, tha, që t'jemi të tepër të sigurt, është kjo fakt. Po mirë më do na shofi popli, tha, dhe gjitha veteranët e luftës të thonë, varën Enverin, varën Enverin. Do e bëjmë natën, tha, që. Në orën dytë natës. Do jetë makina aty, kur gjithë tiranët binë qëtësi, ne do e ngrejmë. Edhe shu u bo. Po fati keqë, sepse ne urujtëm shumë, vinë sa turistë Gjermanë. Kalojnë natën ato, se ku ishtën ke hotel dalje dhe i binë qendrës. Edhe në lunë kur panë që ne po ekzekutonim mënyrën e vendosjes, ato bonë filmime. Nuk shpëtuam do të prapë. Shuka që jenë një detaj kërë. Të gjithë të monumentet në mënyrën kur bohen ceremonit, ato mulohen, edhe dhe jetë momenti që të hapet dhe një hapje ceremoniale e bukur. Unë i kisha morë të gjithë masat, bashkë me shokët mi, që monumenti të hapësh nga mrapa. Edhe dhe ishte shumë e bukur hapja, me ndoqë edhe a shumë fakt doli, edhe në moment kisha dhonë një litare kisha për para ansore të monumentit, e me vjerë Ramiz Alia, e me thotë, si do të hapu monumentin, më tha. Ti zdo hapësh monumentin, monumentin të hapu nga mrapa, thash. Ti vetëm të mash litarin, thash, dhe gjithë veprimit i bëjo nga mrapa. Në rregull, thash. Ai majtë litarin, unë nga mrapa litarin tjetër që e kisha sigurt, u hapa jo shumë e bukur dhe me durë të rokitja, që një hapje shumë e bukur. Kështu ka qenë ky moment që unë bisedova direkt me Ramiz Alin. Unë kam edhe një rast tjetër, po për këtë punë, po para se të maron të monumenti, punoshin punëtorët e ndërtimit që boshin bazamentin. Edhe ne e kishim mulu monumentin me një bezë të bardhë, që mos boshin me tymër me plura, edhe nëret veteranët e luftës, bëjnë një ankesë, pse e kini mulu monumentin e shokut Enver me bezë të bardhë. Aji nuk ka vdekur, aji jeton këne, mes nesh, edhe mu desh mu bashk me drejtorin Sami Turku, të hekim bezën e të marim këtë dekori një përhur të kuqe, edhe mu luëm me si me tip flamuri. Se edhe këtë detaj ato e këshin pa veteranet. Nuk është që i vdekur në Enver Hoxha, tha që e mu luëm me qefin. Monumenti është realizu me metodën e dheut. Se janë, egzistojnë dy metode në realizimin vepërtarit në Bronx. Metode shumë e vjetër e dyllit, edhe një metodë tjetër që është përdorë në vendet e lindjes, metoda e dheut. Edhe u realizuam metodën e dheut se ishte koha më e shpejtë. Është më e shpejtë kjo lloj metode. Unë si agim doja që të realizohesh me metodën e dyllit, siç janë ndarë gjithë vepër në Itali, në Francë, kudo. Nuk patëm mbështetje, sepse ishte një procedurë që unë e njihsha mirë dhe një dy veta, kurse të tjerët punëtorët nuk kishin shumë të specializuar në këtë drejtë. Plus që donte edhe çam pajisje të tjera, donte furra speciale, pra ishte një proces megjithëse ne ishim nisur për specializim në Itali, që të shifshim mënyrën se si derdhe italiani, po kur u kthyn nuk e realizuan, realizuan me metodën që ne punojmë aktualisht. Siç është realizuar dhe monumenti i pavarësisë, shumë monumente. Ka monumente në Tiranë që janë realizuar me dyll, shumë, ka qenë katër heroinat e mirëditës, monumenti i partizanit në përmet, e shumë vepra tjera. Vepra është realizuar në studin e skulptorëve që ndodhët ke komuna i Parisit. Aty është modelu e gjitha, kurse realizimin në Bronx është bënë në fonderin që sot është prishur janë palatet Deri Jorgji. A ishte fonderie ku realizohen veprat e artit. Nuk ishë në i vepër
që të themi ishte një vepër artje për sosur. Ajo ishte një vepër monumentale që i shkonte aty asaj figure, më që ishte edhe në shesh, po nuk unë për mendimin tim si agim nuk e shquaj të veprat të përkryera. Si duke dhe regjimi realizmi socialist të gjithë se ishte influenca e veprat artjeve në atë kohë, më do mene që ajo pat një zgjidhje të pranueshme. Edhe populli e pranoi ashtu. Ajo ishte një figurë e plot, po jo e realizuar në që unë nuk jam kompetent deri në fund që ta gjykoj, po për mendime time që kam një eksperiencë 50 sa vjeçare në këtë punë, nuk ishte ndaj vepër, vetëm që ishte vendi i bukur, ishte godit bukur vendi aty. Po në krahasime në mbjerin e Korçës, Gjirokastrës, Piramidës, kush ishte më e bukur? Për mendimin tim, ishte më simpatike. Simpatike, shumë elegante ishte puna e Hektor Dulës, që u vendos në Korçë, se jam punu në një kohë këto paralele. Ajo ishte një punë elegante, e bukur, plastike, shumë me studiume, po ajo kishte rëndësi tjetër. I kishte për qytetin e Korçës, ku ai ishte profesor atje, edhe i shkonte për natë vend. Po si monument ishte, për mua ishte më i realizuar. Sot, 32 vjet më pas nga rënja, hedhja, shembja, vet hedhja, rrëzimi, vet nxitja, për shkallëzimi i qëllimshëm i shkurtit të vitit 1991, ne ende kemi pasaktësira të tipit kush ishte kush. 32 vite më pas nuk mbeti më asnjë shqiptar komunist, komunist o demokrat, demokrat ish komunist, shqiptar i thjesht dhe i përbër që nuk e tërhoqi atë litar atë ditë. Disa pyetje nuk kanë marrë ende përgjigje nga 20 shkurti i vitit 1991. Përse ai monument ose ajo shtatore nuk u kap ashtu siç duhet në bazamentin e saj? Mbase sepse nuk i shkonte askujt në mendje që mund të tërhiqej zvarr një ditë, apo ka diçka tjetër? Ai rrëzoi monumentin Ramiz Alia me qëllim që turma e protestuesve të mos vërshonte në blok? A ishin të rastësishme edhe hedhjet e monumenteve të tjera të Enver Hoxhës në qytetet e tjera të Shqipërisë? Përse u bën të gjitha rrëzimet e monumenteve thuajse në të njëjtin orar? Përveç protestës, e cila mund të organizohet më ndryshe, si u gjend litarja i shpejt po atë ditë për të hedhur poshtë monumentin? A është e vërtet që një litar ose diçka e ngjashme ishte lënë te monumenti një natë më parë? Byroja politike kishte nxjerrë një urdhër për të mbrojtur me çdo kusht monumentet. Përse dekreti me numër 7459 për respektimin dhe mbrojtjen e monumenteve u firmos më 22 janar të vitit 1991 nga Ramiz Alia? Çfarë ishte kurdisur më parë?